Drejtuesit e Kuvendit Komunal të Ferizajt u kanë bërë thirrje sot qytetarëve që të jenë pjesë aktive e debatit për rregullore të ndryshme, por edhe aspekteve tjera që lidhen me punën e këtij institucioni. Sipas tyre, kjo hyn në vazhdim të rritjes së transparencës ka shi i publikut. Madje kryesuesja e Kuvendit Kristina Gashi Bityqi ka thënë se pjesëmarrja e vogël e qytetarëve në debate nuk justifikohet, nga se për temat që ata janë në fokus i ndihmojnë dhe i pasurojnë ato. Mendoj se është një vazhdimsi e mungesës interesimit që t'jem pjesë e debateve të rëndësishme, besoj që janë debate shumë të rëndësishme, sepse i lejohet qytetarëve që t'jem pjesë e vendimarrjes në komunën e vet, pjesë e vendimarrjes në proceset më të rëndësishme që ndikojnë pozitivisht në jetën e tyne. Unë dua të cek se diskutimet publike që janë mojt deri më tani, kemi pasur proces mbajtësin, kemi pasur ngjizime që janë mbajt dhe unë si kryesuese i kam gjitha rekomandimet që janë dhënë nga qytetarët, po gjithashtu edhe nga anëtarët e Komisionit për Hartimin e Akteve Juridike, cilat edhe jemi munduar që t'i inkorporojmë në rregullore. Besoj që është shumë e rëndësishme që t'jemi pjesë qytetarët japin rekomandimet e veta, sepse po vendoset për një rregullore që do t'jetë afatgjatë, do të ndikojë te qytetarët po edhe te fëmijët e tyre në të ardhmen. Për më tepër, drejtuesit e këtij institucioni u apelojnë qytetarëve që të jenë pjesë e këtyre takimeve, presin pjesëmarrje, nga se kontributi i tyre mund të jetë i madh. Do të kemi përsëri draft rregullore të cilat do të kalojnë përmes diskutime publike, përmes komisioneve që të plotësohen, me sugjerimet, kërkesat, rekomandimet e qytetarëve, dhe unë i inkurajoj qytetarët dhe ju bëj thirrje që t'jenë vazhdimsi pjesë e gjitha diskutimeve publike. Besoj që do të mund t'a japin më të mirën e tyne përmes rekomandimeve që të pasurohen sa më shumë këto rregullore që do të ndikojnë, që siç e thika më herët, do të ndikojnë pozitivisht në jetën tonë, jetën e gjithë qytetarëve të komunës sonë. Ndryshe prej konstituimit, Kuvendi është përfshirë në disa debate publike për rregullore të caktuara e tema tjera. Informimi i qytetarëve ka qenë konsistent dhe është bërë në forma të ndryshme. Përveç takimeve konsultative që ka mbajtur kryetari për buxhet me qytetarët, kemi mbajtur edhe ne diskutime publike me qytetarët në Kuvendin e komunës. Kryesisht kanë qenë për draft rregullore të cilat janë aprovuar në Kuvend të komunës, që të dolin në diskutim publik. Po ashtu ato rregullore i kemi filtruar edhe përmes Komisionit për Hartimin e Akteve Juridike, të cilët kanë dhënë kontributin e vet që pasurohen sa më shumë këto rregullore. Pastaj kemi pritur gjithashtu që në diskutimet publike t'i kemi përveç qytetarëve, t'i kemi edhe grupet e interesit, të cilët sigurisht do të mund t'a japnin një kontribut më të mirë për që t'japin rekomandime, vërejtjet e tyre, sugjerime që pasurohen këto rregullore. Kanë qenë 3 rregullore, si draft rregullore nga që kanë kaluar përmes Kuvendit. Pastaj është një raport që kemi mbajtur një diskutim publik me banorët e fshatit vjetër, që ka qenë një raport që është mbajtur një diskutim publik për një çështje madhore jetike, siç është çështja e varrezave të qytetit, që besoj që ka rezultuar si një diskutim publik i suksesshëm. Po ashtu sa i përket varrezat, pasi që i cekëm është mbajtur dhe është shqyrtuar peticioni i qytetarëve, që po ashtu ka qenë hera e parë që është shqyrtuar një peticion në Kuvend, dhe besoj se do të vazhdojmë me një transparencë që jemi zotuar dhe që nga fillimi i këtij mandati se do ta kemi një transparencë në nivelit të lartë, ku bazohemi në rregullorën për transparencë, në ligjin për veçeverisje lokale, në rregullorën e punës së Kuvendit dhe në gjitha ligjet e aplikueshme në fuqi. Debatet me publikun nga Kuvendi po shihen si të dobishme dhe në funksion të rritjes së transparencës dhe llogaridhënies.